Inzeti afrikan ka prekur edhe vendin ton, por duket se dursakët e kanë një zgjidhje. Në vijën brengtetare në lagjën nr. 1 të qytetit takon shumë prej tyre që për të shpëtuar vapës janë drejtuar detit. Temperatura është shumë e lartë dhe uji i detit është special. Bëjmë nga çik not, jemi dursak vjetër. Nuk rrim dot pa detin. Më mirë na le pa bukse sa na le pa det. Temperaturat janë duke u rritur. Po e përballojmë me plazhin. Rrugë tjetër s'kemi. Në shtëpi pastaj e kena vështirë. Me ne dursaket kemi edhe te dedin afër edhe. Nga ana tjetër, mungesa e hapësirave publike edhe gjatë këtij sezoni veror, duket se do t'i shoqërojë ata. Edhe në këtë plazh, ashtu si në plazhin e madh, mbizotërojnë shezlongët e vendosur nga privati. Shikoj edhe. Nuk ka vend fare për popullin. Kaloni i dhe këtu në popullin rrive vetëm ngur. Zën me shezlonet e. Së përmari vesh. Po këthet plashe sigur është tokë private. 20 metra këtu. Këtu mblidhemi gjithë në ndursit. I thonë 4.000 lek, një shezlon. Vishtër ishtë 10 dit, 10 dit, i thonë 20.000 lek. Prej vit është larkë Shqipëris, ky zotri shprehet se dursi është shkatruar si pasojë ndërtimeve pa kriter dhe betonizimit. Nuk e panë që është kundi një herë, thot ai. Mungesa e shtetit, sipas këtij emigranti, është burimi kryesor i problematikave, duke bërë që të vihet në pikë pyetje edhe ardhmja e vendit. Unë në fakt jetoj në Itali. Po kam marrë për 4-5 ditë për të marrë punë, po më bën përshtypje një gjë, nuk shoh ndonjë ndryshim punë. Se kam jetë 3 vjet pa ardhur. Dorëzi për mua ka shkatruar se jam ndërsak, kam punuar në oficinë te grupi 36 vjet. Edhe më bën përshtypje vetëm një gjë. Që është këtë betonim, që janë këto bandese, që këto ndërteze, kështu më rrë. Ta nuk e pa një i shkundi një dhe pa për prapë. Pasaj, këto për esapim tim nuk e gziston shtetë. Gjdo levizi që bëj unë i shikoj që gjdo njëri shikon për në vetë, nuk interesuan pisë loku mafë, pse tjetë të gjë. Ne vetë themi do presim turisto, do të bëjmë vëndim se njojmë lajmet. Nuk u pëlqenjë të gjë, nuk e di se si do bëhet. E si do vej fundi këti vëndi.